Partia Demokratike të nëton për herë të dytë të heqë të drejtën e rikandidimit gjithë se cili që gjukata kushtetuose i heqë mandatin e deputetit për shkak të përfitimit të fondeve publike në kundërshtim me kushtetutën. Pasi nuk gjeti konsensusin e mazhorancës për të ndërhyrë me një amendament të tjil kushtetuos në draftin e dekriminalizimit, opozita rikëthen muaj më vonë nismën si një amendament të vetëm me një qëllim që Edi Paloka e shprehu troqë në kuvendë ndalimin e rikandidimit të koqë kogdhimës dhe i beqës për legjëvënës. Që në vazhën e logjikës ligjit dhe kriminalizimit, jo vetëm kriminellet ordiner, trafikanë droge, prostituta, zhvrasës, e tjerë që sot janë futur në listën nëmër 2-3 i lindjes jashtë i parlamenti, por dhe këta që kryen krime kushtetuse të mosken më të drejtë të rizgjithen. Gramo Zëluqi e komentoj këto si se bepi në radhës për të zvaritur reformën në drejtësi. Ne jemi një proces për në shikimin e neneve të kushtetutës pikrish për të luftuar krimin, korupcionin e tjera tjera. Ju në vend që tip një kontributin atje shdo ditëm shumë në zirin e i se bepë. Sa për kokëdhime në Rucci ishte më pran Fatmir Gjafës se Edi Ramës në qëndrimin për vendimin e gjukatës kushtetuese. Së është aspak e vërtet që nëse kemi pranuar për kundrëzit, kur fletë gjukata në heshtim, pavarësisht nga rezervat që kemi për to në kuadrë në bërjës reformës. Ruqi nuk e tha fjale e fundit për amendamentin e Partisë demokratike, por përfundimisht është i bindur së opozita nuk e do reformën e drejtësi. Kështu e ka ledzuar edhe mbledhin e deputetve kundështar me ambasadorët Luev Lahutin. Ta kapim dhe demi në përbriri, dhe demim në përbriri kapet duke bërë reformën në drejtësi, të cilin edhe sot me veprimin e sot me nismë një në soqëm, e të cilën s'ka mas kjeveretje, letën dje kërë kërë kërësa e. Kushtë e tu se me kë përgjerojë për kushtë e por ju nuk duani atë të cilën edhe dje me të madhe e kini refuzuar. Më zhvillimin e reformës në drejsi. Për të provuar të kundërtën, Paloka i citoj ambasadorët në mbledhjen e grupit të ti. Dhe me që përmonde dhe takimin e djeshë, mu tha dhe i fjallë aty. Ministrat janë shumë nervoz nga kjo reformë ministrat dridhen nga kjo reformë, di u tha. Por palokën, gjukata kushtetuese nuk është duar trokitur vetëm nga opozita, por edhe nga socialistët për largimin e kokdhimës nga kuvendi, por këtyre të fundit, kreu i deputet dhe demokrat, tha se po ujep të një lajmë me burime krej Po bregatit e të asjedi koqon minister të turizmit, që eshtë, po fatkesisht, kjo është problemi që ne i marim veç gjyrat para jush, dhe kjo është problemi jua, jo ju, joni, po përgatite të asjeri koqën Ministrë të Turizmit, sepse duhet vjeri prapë,